Në një nga lagjet e vjetra të qytetit të Shkodrës është ngritur qendra SOS Fshatrat e Fëmijëve, ku prej 5 vitesh po zbatohet projekti fuqizimi i familjes në Shkodër. Në këtë qendër, që është e dyta në Shqipëri pas Tiranës, shërbejnë 6 punojse sociale dhe psikologe. Përgjësia e qendrës Helga Smakaj thotë se në fokus të punës së qendrës janë familjet e zbritura në qytet nga zonat e larta malore dhe që përballen me probleme ekonomike dhe sociale. Qytetin e Shkodrës prurjet e familjeve që vijnë nga zonat malore në periferi të qytetit janë shumë të mëdha dhe bashkë me familjet e tyre ato mbartin edhe një sër problemesh dhe pamundësish ekonomike dhe sociale që ata kanë. Kam parasysh familje që jetojnë në pjesën veri lindore të qytetit, që janë të lagjes Mark Lula, por gjithashtu vlen të përmendet edhe puna që ne zhvillojmë me familje që jetojnë në komunitetin egjiptian, ku mbështetja jonë ndaj këtyre familjeve ka qenë e dukshme, e fuqishme, e pranueshme dhe ka shku gjithmonë kohën e duhur. Puna e përditshme e punojseve sociale përqendrohet jo vetëm brenda qendrës, por edhe në familjet në nevojë. Shumë mirë. Tash më sjë ka më kërku ose për mollën ose për çesh. Bravo. Tu në fshatin SOS erdha se kisha probleme familjare. Kisha nevojë për ndihmim, se isha në gjendje të keqe. Burrin e kam me një veshkë smur. Djali gjithashtu është me azma, fëmit i kam alla ta dyja në shkollë, kështu probleme familjare që me kushtet këqia të shpisë. Unë gjitha mbështetjet e SOS-i, faleminderit për tyre, na kanë pritë, na kanë ofruar çdo gjë që ne kemi pas nevojë. Unë Bukurie Dibra, ju drejtova fshatit SOS për probleme ekonomike dhe sociale. Kam marrë pjesë në aktivitetet, takime me psikologë, kam fëmijën e smurë, e për nima, kështo që më kanë ofruar, kam projektin, kam hidhe për projekt shpije, që më pa shpi 6 vetë me i dhomë, më kanë një mua, më kanë ofruar nimë që më kanë ba një banjo, edhe kam projekt edhe i pjesë shpije të prapë, më jam shumë e kënaqëm për e tyne. Punojësja sociale, Jonida Lesa, ka një përvojë të gjatë me projektin fuqizimi i familjes, projekt ky që zbatohet në qendrën SOS Fshatrat e Fëmijëve. Ajo thotë se pjesa më e madhe e familjeve të vendosura vitet e fundit në qytetin e Shkodrës përballen me një numër problemesh dhe vështirësish dhe se përveç veprimtarive, qendra SOS u afron atyre këshillime dhe trajnime sidomos për gratë. Kam pothuajse 5 vjet që punoj pranë organizatës SOS Fshatrat e Fëmijëve. Kryesisht merremi me familje të cilat janë familje vulnerabël. Nga përvoja ime, problemet kryesore që evidentohen janë dhune në familje, gjithashtu dhe problemet e shumta ekonomike që kanë familje, të cilat sapo kanë ardhur në qytetin e Shkodrës nga zonat rurale. Përgjësia qëndrës SOS në qytetin e Shkodrës, Helga Smakaj, thosë se për familje dhe fëmijet në nevoj, ofrohet një gamë gjërë shërbime sociale me synim integrimin e tyre. Aktualisht, ne kemi 142 familje të cilet i trajtojmë me shërbime në projektin tonë dhe janë 384 fëmijë që marrin shërbime nga më të ndryshme në projekt. Qëllimi nuk është familjet të krijojnë varësi ekonomike nga projekti, por të marrin sa më tepër shërbime sociale të cilat do të influencojnë integrimin sa më të mirë të familjes dhe përshtatjen e tyre me shoqërinë në qytetin tonë. Shërbimet që ne ofrojmë janë nga më të ndryshme, duke filluar që nga shërbime psikosociale, shërbime edukative, shërbime ligjore në rastet e mundshme, shërbime për fuqizimin ekonomik të familjeve, shërbime mjekësore dhe shërbime materiale. Qendra SOS Fshatrat e Fëmijëve në Shkodër është ndërruar prej kohësh në pjesë të komunitetit ku ajo vepron, duke patur edhe mbështetjen e tij. Por punojësit e qendrës shprehen për një vëmendje edhe më të madhe ndaj familjeve në nevojë, ndërkohë që apelojnë që bizneset të jenë më afër këtyre familjeve. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllum Sulo.